Mirë, kemi dhe disa dhëna nga instatë sa i takon krahasimit me vitin 2020-2021 për shkallën e papunësisë sipas gjinisë, këtu patjetër që ndoshta ka një ndikim edhe COVID-19, po do e diskutojmë se sa i drejtë për drejtë ka qenë ky ndikim. Në vitin 2020, shkalla e papunësisë për meshkujt ka qenë 11.5, ndërsa për femrat 11.9. Dhe I drejtohemi me meshkuj dhe femra, sepse kështu është edhe në raportin e instatit, po që mund t'i drejtohemi edhe me burra djem, vajza dhe gra. Shkojmë në të dhënat e vitit 2021, ku shohim që shkalla e papunësis për burra dhe djem është reduktuar me 0.2%, duke shkuar nga 11.5 në 11.3%, ndërsa për vajzat dhe grat nga 11.9% në 2020, 11.8% në vitin 2021. Shkojmë edhe tek Elira për një mendim sa I takon këtyre shifrave. Të duken shqetësuese, ndoshta bën një lidhje të drejtë për drejtë edhe me pandeminë, Elira? Po, patjetër, ashtu siç e tha Esmeralda, një nga shtresat që e vuajtë më shumë pandeminë ishte pikërisht vajzat e gratë, për shkak të ngarkesës të familjes, edhe për përkujdesit familjes, ishin vajzat dhe gratë pikërisht ato që hoshën dorë nga pozicionet të tyre të punës, pra nëse se duheshe marrë vendimin familje se kush do punon, dhe pjesa më e madhe e familje morën vendimin që vajzat dhe gratë ishin ato që do hoqën dorë nga punët e tyre apo u larguan përkohësisht nga pozicionet e tyre për të kujdesur për fëmijët dhe për familjen, duke qenë se nuk kishte një infrastrukturë e cila u mundsonte këtë. Dhe normalisht në të gjitha punët që ne bëjmë në të 61 bashkitë e Shqipërisë, një nga problematikat më të mëdha që kanë vajzat dhe gratë janë pikërisht çerdhet, të cilat I pengojnë për të punuar dhe për të integruar në tregun e punës. E themi pengojnë, sepse në pjesën e madhe të bashkive të Shqipërisë, domos bashkive të vogla, nuk ka ende çerdhe publike. Dhe një nga kërkesat kryesore që kanë vajzat dhe gratë, për shembull, në këto bashki, është hapja e çerdhe publike që vajzat dhe gratë kanë mundësinë të dërgojnë njëtë atje, të marrin kujdesin e duhur patjetër, edhe të vijojnë në karrierën e tyre dhe të kenë mundësi punësime. Kjo gjë ende nuk garantohet për shembull në Shqipëri. Nga ana tjetër ka një problematikë në lidhje me balancimin në punë familje, punë jetë personale, cilën Esmeralda foli pak më parë, e cila rëndon më tepër tek vajzat dhe gratë. Nga ana tjetër është e rëndësishme të diskutojmë edhe fakte me gjithë rastet sa vite janë në të fakte, falenderojmë Zotin për këtë, kemi ende rastet të vajzave dhe gratë, të cilat nuk lejohen nga familja e tyre që punojnë. Dhe kjo është një fenomen I cili fatikisht ndodh ende sot në 2022 në Shqipëri.